Rreth 500 banor të lagjes Nën Tereza në periferi të Lezhës nuk furnizohen regulisht me ujë të pishëm nga ndërmarrja e ujësjellësit. Ata ankohen se uji në çezma u shkon vetëm një herë në ditë. Këtu jemi shumë kohë se s'ka ujë, e shujnë vetëm mazditën. Na me depozita kena ujë. Na paspatëm depozitat, na s'kena ujë. Për zotit, dikush po, dikush jo, kush ka mundësi t'i bevesh e blenë. Prej 30 vitesh, depozitat dhe bidonat janë e vetmja mënyrë për të siguruar ujin. Për jo regjinsë, nësë një karim gjitha shërbimi si nga duen. Për zotën, unë për vetë e blejme bidona. Burime nga bashkia thanë se në vitin 2020 është ndërtuar djeti i ri ujësjellës kanalizimeve, ku lagja Nën Tereza u përfshi pjesërisht. Banorët që ankohen për mungesë uji sot furnizohen nga rrjeti i vjetër i amortizuar. Lagja Nën Tereza është populluar pas viteve 90 me banorë të ardhur nga fshatra të ndryshëm të Veriut.